Çfarë mund t'i mësojmë një punëkërkuesi të ri? Oh, kisha me thonë shumë sene me fillim. Unë gjithmonë ndaj pak pjesën e edukimit për cilën ata një pjesë, ose të thëmë pjesërisht, e marrin gjatë shkollës të mesme, kuptohet, fillore të mesme dhe gjatë studimeve në universitet. Po janë disa shkallëci që shpesh edhe cilësohen pe anglishtes shkallëcit e shekullit 21, 21st Century Skills, për cilat pak, nështë ju mjaftushëm, potencohet ose ju jepin rëndësi gjatë studimeve edhe universitare edhe para universitare. Edhe këtu janë shkallëci për cilat e ndihmojnë shumë që me u përshtatë me një vend punës edhe me e gjithë vetën me një dinamik të punës. Fakulteti mundet me i përgadit për aspektin nështë teknik ose me njohuri bazike fillimisht, po jo mjaftushëm për me përshtat me tregun që është ka lëviz të e përshpejt. Na me shumë kompani që diskutojna, na thonë që na nuk po mujna me bo planifike ma shumë se një vjetë e gjysh dhe ndy. Paramendoj, kompanit. Edhe kjo është për arsye që tregu risit në treg shumë shpejt për lëvizin. E kjo në kuptojnë që edhe për aspektin e edukimit, do të me përshtat që atë hapin që një liber kur e merë me mësu për shemëll për një lami caktume, jo me konë maj vjetër se 3-4 vjetë. Se për ndryshe je kam sënë sene që nuk mund është me i apliku po thuj se heqë. E kjo është një problematikë për cilën një pjesë e madhe e rinis nuk jenë të përgaditën për me u balafaqu me një realitet të tilë.